Ministru. Că s-a îngrijit foarte cu ministru. Eu mă îngrijit pa cu ministru. Sa pension mea. Un mar pension mea. Dar e Ignacio. Am Ignacio. Menimi le critie de prapi. Eu mar ndardun. Iam. Ce de putet? Ce de putet? De putet. Bona prezentu pa. De putet de pasas. Ush, mă prezentu, Icik. Mă, Icik Lush. Pari pluralist. Në parlamentin e parë pluralist. O, na tregoj çik se kanë ndryshuar korrat. Hajde. Nuk ka ndryshuar. Për mirë apo për? Për mirë. Për mirë dhe merite e Tiranës. Pa diskutueshëm. A dhe për cilin një mesazh kërë ministri tash? Kërë ministri... Ha? Jo, jo, kërë ministri si që ka njës, lafën e ma, dhe ka provu. Kecim para. Shumë të vazhdoj, kërë ministri.